Ata që i frut ju, i frut ju, bish për stop, këtë gjerë të vasi apo jo? Ju lutem të vazhdojmë seancën normalisht. Një burr që ja quajnë të shoqen kurv dhe prostitut dhe sot i fjalë. Ndërpritet seanca. Seanca ndërpritet, zoti Berisha tërheq vëmendjen. Ndërpritet seanca, rifillon mbas 15 minutash, ju lutem.